a don me i vu një përkufizim dashnis. A don me e mërtuate, i vu një emën, venja emnin e kryqit. Kryqi ashtë imazhi për mlels i krejt dashnis. Një dashnije që te kalon vetë vetën, një dashnije që te kalon të tane, një dashnije që te kalon çdo lloj hamendësimit, mendimit edhe çdo lloj bindjet filozofike. Ashtë dhurimi që shkakton lirimin ton, që na liron prej dënimit e prej shkatrimit. Në kryq ka dëftu Zoti se e don botën, e don njërin, don me e pështu. Kryqi nuk është dënim, është dhurimi vazhdushëm, është ripërtrimje, është mundësi e re, është hapi e re, është ajo çështja e cilat banë me menu se dikush të ka dashur aq fort sa ka dëshiruar, ka zgjell me vdek për ty, me dhon jetën për ty që ti të kesh jetë.